Qëtë provojmë në diqka, ki 50 cent që aty? Që 50 cent? Edhe qërë që kena me provo me këto 50 cent? Nëse i fërkon në zehen, apo? Edhe te edhe në qëto? Qërë nëse e marëm 50 cent që? Edhe marëm e ka fërën. Edhe qërë? Edhe këthejme. Edhe që shpeshe 50 cent që u këti më ben. Edhe mundëm me marë që mere këshyre. Shire dhe kamera mundet me po që është e i 50 cent.